Jel je show, konsola, gaming, TV. Unë jam Shuki, sot jena të lytë, Beard Gamer kalzojt si dhe një lojt. Kësaj pëtin të avarme. Death by Daylight. Yeah. Edhe dini episodit 2. Opa, hajt tash. Mujna mi a fillu? Mujna mi a fillu. Prezentoni njerë, jom këtu me... Tu me, Beard Gamer, bruta. Gani. Me gafin. O, oh, po vjem to këtë, po vjem valla. Ec po ec. Jena kusho kjo qika. Une. Prudës. Po i... Ja, qësa qikas ju kom flu. Ah, Miki, valla i Miki. A kani. Ka do mësë më të më dherë aty. Lem mësë më dik, lërgo. Aha. Se lo es. Qka më dherë. Qka më dherë. Ik, shko më dy. Aha. Që më shërë. Gani. Ani, lërgo, lërgo, aj, lërgo, bo, bo. Shko një moni, kani. Një valat të kumë turë kështu të rejta. A, u kësë më më këtë vita? Shko një moni. Ani, lërgo, hupi, kani. Shuki, kështë kani, kërë të një, kërë bëmë bëm e shëku u ka eksplodu. O, po vje! O, plazni! Ak një shpijet! A, vala! Qa ti pare keni rune i? Rune? Për mas e kini pas qëto? Mal palve do të të nësë nësë! Aj, mabe mo, mos më të njën! Ja ki fal kanit fal madhe mu. Mu shok ki. Ma, shok ma Shok, shok për shok, loj për loj. Gjiz për pare. Kubike tash. Atash. Hajta një ta falë. A, smujte me mëzon se, një ma falë. Shumë gabim je gafi. Ik bruda. Sa ik bruda, qëtu është? Do të mera shatet kër lëmë këtë lëjë. Bruta i kikë. O, shka bona. Ja kim sudora. Aaaa. Ju tash unë s'po e kuptoj tash çysh më u gjet juve, a kam ndaj shaj këtu? Po çka të eksplodon, ai dikur të eksplodon makinat e sheti ku e ka eksploduar. Ku jena? A, ma bëra aty kishe bum bum, ma. Po. Rumbo bumbi. Ton kët kome kaj. Këtë se kani ka qef që tu me hi. Thot. Tash kishe një... Okej. Okay. Tash e nive të da. Folim. Folim më nëjë sen. Shka me folim, la. Jena koncentru, la. Jena koncentru, vala. Spo tina që shme dalë filohes. Shoki ka e, shoki. E që atë ujëm mëne. Aaaa. Ma usi më nërë. Ti më ardhë me në hongër, a? Yes. I'm hungry, teri eri e. Ajtë kushe e qëllon cilë kjo konga. Cilë? Një like ja boj. Që kjo, I'm hungry. I'm hungry. Shkurin komen. Aha. E gjeta. Ja valla me sens ku kuptu dhe i tash, po haj. Vëdhen po silësh, a? Po valla. Po ty, qyra, a pëshojsh kur po kërset, diçka po t'a bën me shej aty. E kime po edhe në video, jo. Po
Po në alasin atë ndresh kur gjom të këta. Ajni të ndresh o Hani, Bruta, ajni të ndresh nëjse. Jo, ben. Olo jo. Që ta ka të bojnë nëjse, Jo. Ai. I shaj ma qitë të kuqeve të. E, po shëja, që aty ju une jam. Kaje, kaje. Po të ljubi, pas po që. Po vo i pa dukshu. Ja një të zoni. Ting, ting. Qa jo kesh kur po mua njësh zoni. Valla shok shumë po munona që edhe më djersit, jo më djersit. Kukuj që shumë më kja afru shukri, sa mermenja. Unë e ndreqa një për veti. Bravo. Ja. Ta shtrijem që aty, Bruta. Pe të mësit, a, o, o, o. Bruta! Po! Come here! Opa. Bravo, bravo. Hadë të pojmë t'i shka qëto. Ha! O, ha! Kupës! Hec, ko hec! Hec, hec! E, bolë njonin sa me rëzu. A tut njek. A tut njek, Bruda. Po. Okej, Zoni. Bruda. Tani, shpejt tani. A Zunia? Po. Ani po. Bruda me space. A po që to lutë të asë, brejte? Qysh me shdryp? Që është, e funksin? Bruda! E morë, e morë! Ec, ko ec! Oh, si po qëtë ma usi. Kikin krije. Ec, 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 ec! Ec, ko ec! Oh, më thoni apet. A, po tash s'ki kime shku. Pa është të di që është me gjurë që tu. Kuku, e kapi Brutën, a? Wow, Brutë, dhe e se të mytje. A të mytje? Sa e? Sa e? Kusha, Miki? Musoj. E cec? Kada këndë të më prit? O, dhe muaj! Ec, ec! Ec, ec, ec! O! Edhe në gjutje! Edhe në gjutje! Ec, kafi, ta shtyt kalcej! Dhe isa ju zonë e pak juve! A s'mi ti kafe? Move! Pate Carrefour, jep i shprej sa vetit. Mo, qaja, shtova. Kritash, hajtë se qaj, kryt. Iga, valla. Po mu ishme... Ftejk, jes prej shukit. Prej shukit kur nuk mund është me ik, mërë plako! Aaa, mujte me pa? Aaa, mbjeri e kuku! Shemi kafi! Ta gjej tash edhe shokin, edhe të kalzoj! Kani, lutëm kani ndim! Lërë kem pjeti!
Shto? Ja, smuna. Ka shansa duel me majt atë, ka një space edhe ato majt. Valla, une dy maqina I qovat, këta dy t'i qësen s'kan bo. Hade ka një. Ka një. Hej, kukur po I kesh kanë që. Unë jam super shuki. Aha. Bruda ka shku. A u qove? M'hanger morfa. E li e fi me mu e luj. Ajde, va, breke. E trullava. Ka ni. Bitch. Ja. Lem, brek, lago, u përdonuës. Po s'mundesh, hajde, quani, hajde, vprek e vë, që. Hajde, përmlele. Hajde. Po t'ja u bjellë pak forë. Au, su në mëzëmë, di e s'ka. A e sikë. Su në mëzëmë, ta dish. Jo. I paske arë, kani. Oh, kani... Iki. Da, së në mëzema. Oh, kani... Gafi, a mund është po më më këshirë? Po. A më shesh kuku mi? Kuku, shoki, kuku. A... Oh, lorqk! A këtu të konke? Me pjesik. Vjerë qatë I hajtë, vjerë si shpete. Ajt, mytë, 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 mytë. Shok, a me vjerë. Ajt, edhe një, salju. Shok, s'kum dosht, po, qështu t'ke puna. Da, po, s'kum dosht. Ba, bërbërja që kam përqy, shok, sarroni me bo. Like. Ta është gafja, kështu bo. Share. Dhe subscribe. Comment edhe subscribe. Shemi në video në rollës që edhe një epizod me bojna. Uq, e keni. Boch, ekene.